Do të kemë një lidhje drejt për drejt në këto momente me gazetaren e Euronews, Angelida Mema, është në sedinë e Partisë Demokratike, aty ku disa minuta më parë ka pasur një mbledhje të kryesisë, por gjithashtu edhe një komunikim. Komunikimin e parë, duhet thënë, të zotit Berisha mbas arrestit të shtëpisë i cili ka zgjatur plot një 334 ditë. Angelida, të përshëndes, këtu dhe më thuaj, çfarë prodhoi ditën e sotme selia e Partisë Demokratike dhe këtu kam parasysh konferencën me gazetarët, por gjithashtu edhe mbledhjen e zhvilluar. Po nis nga lajmi i fundit, ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, është mbledhja e parë pas thuajse një viti që kryet demokrati Sali Berisha ndodhet ball për ball, pra fizikisht në këtë mbledhje të grupit parlamentar, nuk ka pasur porositë të veçanta, mbledhja ka qenë e shkurtër, ka qenë më shumë një mbledhje përshëndetëse dhe një takim duarsh me të gjithë deputetët demokrat, për pjesën më të madhe të cilët nuk ka pasur mundësi t'i takojë fizikisht pothuajse gjatë gjithë vitit që ka qenë në arrest së shtëpie. Më pas kryet demokrati Sali Berisha është larguar drejt banesës së tij dhe le të themi që puna e tij me kohë të plotë do të nisë nga e nesërmja, aty kur do të ketë edhe mbledhje të njëpasnjëshme me të gjitha strukturat e Partisë Demokratike për të përgatitur atë që dhe kryet demokrati Sali Berisha e lajmëroi edhe në konferencën për shtyp, pra një themi një fuqizim të mos bindjes civile për të arritur në qëllimin që Partia Demokratike ka, krijimin e qeverisë teknike për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në konferencën për shtyp që pati me gazetarët, në fakt konferenca e veçanta e kësaj konference e lirë ishte vetëm për faktin që Sali Berisha ishte përballë me gazetarët, pasi takimet online mes kryet demokratit Sali Berisha dhe gazetarët nuk kanë munguar asnjëherë, dy herë në javë ai ka qenë me gazetarët për të komunikuar mesazhet e tyre. Do të marr vetëm tre çështje të cilat Sali Berisha i theksoi. Së pari, nuk do të heqë dorë nga ligjërimi i tij për sa i përket drejtësisë, për të gjitha ata prokurorë që ai pretendon që janë të lidhur apo të kapur nga partia në pushtet, Partia Socialiste, ai do të vazhdojë të denoncoj, pavarësisht faktit që nga ana tjetër vlersoi vendimin e gjyqtarës së GJKK-s, por duke vlerësuar faktin që kjo gjyqtare ka respektuar ligjin dhe kushtetutën. Së dyti, ftoi kryeministrin Edi Rama, pra kundërshtarin e tij më të fortë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të pranverës së 2025-s, në një debat politik, pra në një debat të drejtë për drejtë, kur sipas Sali Berishës, ai është i gatshëm që t'i rendisi atij të gjitha ato afera korruptive që Partia Demokratike pretendon që Partia Socialiste i ka kryer në këto thuajse tre mandate të qeverisjes së saj. Po ai që mosbindja civile do të vijojë, por kjo do t'i mbetet ditëve në vijim, nëse mosbindja civile do të jetë ajo që kemi parë deri më tani. Shpeshherë ka qenë një mosbindje civile në kufi të qytetësisë, pra nuk kemi parë akte të forta rezistenca apo akte dhune, kështu që do t'i takoj ditëve në vijim kur krye demokrati Sali Berisha së bashku me të gjitha strukturat e Partisë Demokratike do të përcaktojnë cila do të jetë data e ardhshme e protestës dhe nëse mosbindja civile do të qëndrojë vetëm në rrugët dhe në sheshet e Tiranës fillimisht, pra kryeqytetit, apo në të gjithë Shqipërinë, apo mosbindja civile me votimin e projektit të buxhetit në javën e parë të dhjetorit do të rikthehet edhe në parlament. Janë vendime shumë të rëndësishme të cilat do të presim të shohim se si do të jetë aksioni i Partisë Demokratike tani më me kryetarin e Partisë Demokratike të liruar dhe le ta themi që në fakt Sali Berisha është njeriu i cili ka udhëhequr të gjitha protestat, është njeriu i cili ka ngritur njerëzit, ka mbledhur njerëzit, ka ngritur turmat në çdo protestë që Partia Demokratike ka pasur. Angelida, faleminderit shumë për gjithë përmbledhje, për atë që prodhoi ditën e sotme selia e Partisë Demokratike. Një mbledhje e shkurtër konfirmon kolegja Angelida Mema e zotit Berisha me eksponent të Partisë Demokratike. Ende nuk kemi një datë se si do të vijojë aksioni opozitar, ama diçka është e sigurt. Zoti Berisha do të kthehet në kuvendin e Shqipërisë, aty ku duket se do të jetë një zë i fort opozitar.